Kjo nuk është një pandemi, e para njërë edhe nga përmasat, se me 4 milion të vdekur, në 7.8 milion miliard banor të tokës, kjo nuk mund të quhet kur pandemi. Po e dyta, kjo njërë nuk është edhe virus, kjo është armë biologjike, e cila është shkaktuar me qëllime bioinxhinierike për të dëmtuar trupin e njeriu. Pse jeni kundër vaksinimit? Tashi, ne jemi para në fakti që njeriu është dëmtuar dhe ça do bëjmë, do vaksinohemi me këtë formulë që na hapin këta apo jo? Ka shumë studiues ku edhe vetë se kjo nuk është vaksin, kjo është një terapi genesh, e bën nëpërmjet asaj që quhet vetëm Pfizer-i, se tjetra është vaksin klasike, vaksina kineze është klasike. Dijo, me virus të edhe për atë apo të flas, po flas një për Pfizer-in që janë të lidhura me BioNTech-un dhe për Moderna-n. Po. Këto kanë mRNA, mRNA-ja. Kjo ka dhe një emër, quhet mRNA 1273. Pse quhet 1273? Se këta mjekët nuk i din fare. Kjo quhet 1273 sepse ka 1273 molekulat të cilat ndryjnë në trup, në qelizat e trupit të njeriut. Dhe këto janë si punë të inzinxhirit të prerë në... Dhe çfarë i bëjnë këto molekula njeriut? Këto prodhojnë proteinë sintetike, spike protein, e cila është vetë ajo që shkakton smundjen, dhe kjo shkaktohet kryesisht për shkak të elmimit, të cila ndodhen në vaksinë, në një gjel, e futur në vaksinë, që vazhdimisht do prodhojë spike proteinën, e cila është vetë problemi, dhe kjo do kthehet si një laborator, që vazhdimisht do prodhojë spike protein sintetike në trupin e njeriut, dhe njeriut do tjetë vazhdimisht me një imunitet shumë të ullët, dhe vazhdimisht do jetë i rezikuar. Dëgjoj Blendi. Pse është gjithë kjo mbutje? Po shef me çudi doktor Sallabanda nga Madridi. Doktor Sallabanda as nuk dua ta dëgjoj fare se për mua nuk vlen asnjë 2 lekësh. Nuk po flas më tepër. Jo, dëgjoj, vetëm një gjë. Nuk dua të përfshij. Cako një minutë këtu një herë. Kur dëgjoj atë, cako, dëgjoj mua një herë para se të vërtasësh. Një minutë tani, dëgjoj këtu. Dëgjoj një herë ti mua. Nuk ke të drejtë, nuk ke të drejtë të pyesh asnjëri. Jo, dëgjoj këtu. E beson. Se beson. Je dakord. Si je dakord, është e drejta jote. Ti thuash ky nuk vlen dhe ky vlen se keti këtë drejt dhe nuk i gjykon dot njerëzit. Dgjoj. Jo, nuk ke të drejtë ti thuash njerëzit. Një njerëz që thotë të bëhet vaksina me detyrim, nuk ja vlen të dëgjohet më. Po mirë, ky ti mos e dëgjoj, po ti nuk mund ta fyesh tjetrin. Diktator, nuk ja vlen më ta dëgjosh. Nuk mund të fyesh asnjë cako, po ndet publikut që dëgjon. Tashi, po. Se këta po vaksinojnë studentët dhe fëmijët që nuk ka asnjë të vdekur nga studentët dhe fëmijët. Mund të më shpjegosh ta, askush nga ata nuk e di. E dyta... Po pse çfarë duan ti vdesin studentët? Se, po s'ka vdekur asnjë, mos si do ti vaksinosh ti? Ne kemi gjakun e gjyshërve që me 68 milion vjet kemi përballuar këtë jetë në këtë planet. Asgjë nuk do na gjej nga kjo luftë nga kjo luftë biologjike pra që ti e kundër çdo lloj vaksinimi me detyrim pa dyrim e kundër. Po flasim për vaksinën me RNA bledi këtu, mos më ngatro tash me kinezët. Vetëm për RNA një kundër. Edhe kinezët janë të dëmshme. Edhe kinezët. Sepse janë të mbushura me metale të rënda dhe shkaktojnë sëmundje afatgjata si kancer, Alzheimer dhe Parkinson dhe sëmundje dhe shumë sëmundje të tjera, cilat para vaksinave nuk kanë ekzistuar. Cako, ka grupim në Shqipëri të grumbulluar mbi këto ide? Ka sa të duash, sa të duash, të gjithë ata që nuk duan të bëjnë këtë lloj vaksine. Plani i elitës botërore ka dështuar. Këto shifrat që jepni ju janë të gjitha gënjeshtra. Po ju them, në Bullgari nuk janë vaksinuar as 10%. Po ju them, në Shqipëri nuk janë vaksinuar më shumë se 28% me 2 doza. Po ju them që në Shqipëri nuk janë vaksinuar më shumë se 22% me 1 dozë. Dhe po ju them që Gallupi u tmerua kur erdhi këtu të investigonte njerëzit dhe u largua dhe nuk dha asnjë shifër për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Kjo është si rezultat i punës tonë. Vetë Robert Malone, ajo që ka shpikur vaksinën me RNA, thot që vaksina me RNA grumbullohet, thot, është e dëmshme për trupin e njeriu, sepse prodhon, thot, proteinën spike, e cila është shkaku i smundjes së koronavirusit, dhe në vend që ta luftojë atë, ajo e zhvillon vazhdimisht në mënyrë të pandërprerë, dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të bëhet ke gratë shtatzana, ke gratë që nuk ka lindur. Po ju them kaq shqiptarve, duroni 4-5 muaj, ne 4 muaj,
Ne u përpoqe pak me ata aty në bisedë duke na quajtur konspiracionist. Dëgjoj tash pse nuk kemi ne konspiracionist. Këtë që ka ndodhur, më dëgjoj Blendi tash 2 minuta. Jo, dakor, dakor, po mos më thuaj dëgjoj tani se unë nuk marr urdhra kur dëgjoj. Më thuaj të lutem më dëgjoj. Jo, dua kohën time, mos më ndërprit. Jo, kohën e ke, po nuk mund të flasësh më atë dëgjoj. Atë që kam bërë nuk e ke bërë as ti askush në këtë vend. Tash më dëgjoj po të them. Si, si. Atë që kam bërë unë për këtë çështje, nuk e ke bërë ti as ti as doktor. Tu nuk po masim budallëkun, Cako, ne po flasim tu për argumentat. Po pikërisht, budallëku juaj ka qenë shumë më i madh se sa imi. Prandaj më dëgjo. Kush? Unë në vitin 2012 kam dhënë një intervistë dhe tërë këtë këtu, e keke emisioni Enigma, dhe kam thënë që do ndodhë në vitin 2020. Është një agenda 2021 dhe në vitin 2020, 2021 do ndodhë gjithë të ngjarjet që po ndodhin sot. Unë kam thënë kura Covidi në kundërshtim me kryeministrin dhe atë piperon që ke aty ti, kam thënë që kjo është një luftë e gjatë. Tani ta kanë dalë dhe kanë thënë, dëgjoj, mos na turpëroni ja bëndaj kryeministrin, mos dëgjoni një konspiracionist, një që fut panik, është shumë e shkurtër, shumë shpejt do dalim, do ta kalojmë kështu më kemb. Kur unë thesha që do bëhet betejë tani do vazhdoj. Cako, më thuaj argumentat, mos më thuaj kur e ke thënë sa e ke thënë. Argumentat e tu janë që nuk duhet bërë kon në organizëm. Rezistoni deri në muajin prill. Ata thanë aty ajo Sallabanda që nuk merr vesh fare se çfarë bëhet, se nuk lejon. Ai Sallabanda është doktor Sallabanda, lutem. O do flasësh tamam, Cako, o do flasësh tamam. Një doktor që thotë që të vaksinojë njerëzit me detyrim është doktor Leshi. Është diktator. Tashi po të them, duan të vrasin Rinin. Nuk mund ta lejojmë ne vetë vrasin Rinin. Bashkë me diktaturën botërore të vrasin shqiptarët. Edhe do ta kuptoni këtë në muajin shkurt edhe mars. Ata po thonë çdo gjë do përmirësohet. Vëmë bas, çdo gjë do përkeqësohet. Do ketë më shumë nga vaksina. Nga vaksinat. Edhe ruajuni të pavaksinuar nga të vaksinuarit, sepse si thot doktor Vernon Coleman, të gjithë të vaksinuarit janë një bombë për të pavaksinuar. Dëgjoj, po të them unë agendën. Po. Shpika, kur kam thënë unë që do ketë 2, 3, 4, 5, 6 vaksina, ky Pipero a thështe njësh dhe do bëni dhe do ta bëni. Jo, lutem mos më thuaj më ky ai. Po, thuaj doktor Pipero thoshte kështu, thosha kështu. Po mos më bëj edukat morale tash jo burr. Tani unë edukat morale të bëj se ti në emisionin tim nuk mund të thyesh njerëz. Piperoja po them, nuk po e thyej. Ore zotri, mur dëgjoj. Cako, thuaj çfarë ke për të thënë, po mos më thuaj njerëzit e ftuar. Tash. Po. Agenda është kjo. Është agenda është popullimit e para. Le të tregojnë ata, jo kjo revistë, jo, unë po i lexoj aty Robert Malone çka ka thënë për gratë shtazana për vaksinën, shpiksi. Çfarë thot? Ha? Shpiksi i vaksinës, vetëm lër tash i po. Po pra thuaj. Ai thot për gratë shtazana që pyete. Vaksina shkakton grumbullimin e nanogrimcave lipide në indet e organeve të ndryshme, po sa çërisht me përqëndrim të lartë në vezoret e femrës, që do të thotë se ajo shkakton dhe infertilitet, mos aftësi riproduse, dhe shpesh aborte në gratë shtatzana. Gjithashtu ai thotë, ajo që e bën marrën në një vaksinë dhe një terapi gjenetike eksperimentale të rrezikshme, është ajo prodhon proteina spike, atë që ai më kundërshtovi mua, që tha nuk prodhon proteina spike, në të gjitha qelizat e trupit të njeriu. Falet gjelit magnetik të tyre, injekcioni largohet me shpejtësi nga vendi shpimit dhe grumbullohet në organe dhe inde. Proteinat me thumba, që aktivizohen në të gjitha qelizat e trupit të njeriu, mbi ngarkojnë sistemin imunitar të trupit dhe luftojnë ata në vend që ta forcojnë. Kjo mund të çojë në komplikime të shumta serioze dhe infeksione me kalimin e kohës. Disa prej tyre janë simpiksja e gjakut, duke rezultuar në trombozë dhe sëmundje të tjera të zemrës që çojnë individin drejt dekës dhe ka ndodhur me 10 këtu në Shqipëri. Është e verifikuar kjo që po lexon Cako që është prej ti me 10 Sherif Merdani i pari që vdiq. Kupton? Pastaj jo, ke me 10. Kjo që po lexon është e verifikuar? E verifikueshme është Robert Malone, ky shpiksi i vaksinës. Po pra, po është thënë prej ti se po, qarkulloi në rrjetet sociale. Po pra, deklarata të mjekësh dhe personalitetesh që nuk janë të vërteta. Atë e mbaj përgjegjësinë unë pastaj. Pra, prandaj po të pyes. Dhe tash cila është ajo që u them unë, vaksinat nuk do ta zgjidhin këtë çështje dhe në fund do kërkojnë mikroçipim, që nëpërmjet mikroçipimit të kontrollohen ata që do të mbeten gjallë. Do po, krijohen tre lloj qenjesh të gjalla. E para njerë jemi ne që kemi qenë ashtu që është elita botërore, e cila nuk bën vakcina. Presidentët, Rama, të tërë këta nuk bën vakcina, bën gënjeshtra. Shikoj Ramën, e ka bërë këtu shpimin, e ka bërë Hoxha, e ka bërë Hoxha që kam këtu. Hoxha e ka bërë, do të shikoj Hoxhën. Inshallah pas të fatë, se nuk janë të gjitha të dëmshme. Nuk janë të gjitha të dëmshme. Ta shi, do kalohet. Brezi dytë që do mbetet do t'jem 500 deri 600 milion njerëz,
të cilët do mikrochipohen dhe do kontrollohen nga këta nëpërmjet një kompjuteri që quhet The Beast dhe që është bërë sot në Belgjikë. Mirë, po kjo i takon të ardhmes, mbetemi këtu. Mo, viti 2030. Ju e dini që Elon Musk ka thënë nuk bëj. 2030 nuk hyun, 2021-shin jam këto ditë të shtatorit njëherë. Sa të shkojnë studentët në shkollë po apo nuk janë me apo pa vaksinë. Studentëve edhe të gjithë 80% të popullsisë që është skeptike ndaj vaksinës, ju bëj thirrjen datën 21, po? Të vinë të marrin pjesë me ne që jemi do më dhënë kundër vaksinës me babalarët e antivaksinimit, të studentëve, të gjithë të mblidhen aty dhe të marshojmë për ta detyruar kryetë. Jo, unë jam vaksinuar. Jo, le të jesh vaksinuar, djali dhe fëmija tënd do të vaksinohet ti? Unë edhe vajzën e kam vaksinuar. Shumë mirë, ke shpëtuar, bla. Inshallah fat pa çfat. Po jo, inshallah pa çfat. Un jam vaksinuar dhe vajzën e madhe kam vaksinuar. Kto që u them unë juve duken si prallla, këta thonë nëpërmjet vaksinës ne do shpëtojmë, nëpërmjet vaksinës do shtojmë sëmundjet, nëpërmjet se ai Fabiani, ai doktori aty, ai tha mos e merr me ironi blen. Jo, nuk e marr me ironi, po nuk e fuqi drejtohem Fabianit, mos thuaj ai, thuaj doktor Fabiani që është aty. Harova emrin, dakor. Ironi jo me mua se nuk e fuqit bësh ironi ti me mua. Po jo nuk kam, po nuk. Jo ti. Da e shikoj tani se po ta them edhe një herë, mos fola shumë me ftuarit. Mos kesh kur flasun. Mos fol pra shumë me ftuarit, po them, foli normal ftuarit. Mos kesh Fabian, doktor Fabiani. Po. Ai tha kështu, që mbas vaksinimit rratha shkalla e smundjes në Shqipëri në muajin qershor dhe krahasonte me muajin mars. Krahasohej me muajin qershor të vitit kaluar. Do ta krahasosh muajin mars me muajin mars që janë. Edhe të gjithë këta do dalin sharlatan para me kur të vijë muaji mars ose prill. Edhe ti që qesh. Të sjell në mars dhe në prill këtu. Edhe ti që qesh. Edhe do thon pastaj ne i dinim këto. Në mars dhe prill të marr këtu. Se nuk kanë thënë këta që do ketë mutacion e vaksina siç kam thënë unë vjet dhe par vjet. Jo, e kanë thënë mutacion. Asnjëherë. E kanë thënë. Si guxon thotë ai Tita Sallabanda thotë, do ta shikojmë thotë kur të lindin fëmijët çfarë do bëhet. E dinë këta doktorët e këy vaksinave se harova Fabiani, doktor Fabiani. E di ky që ka pasur edhe që qesh, se i duket sikur din shumë këta. Po flasim faktet. Ka pasur më përpara një kështu nga këta down në 100 në 100.000 njerëz që lindin, në 100.000 fëmijë. Që kur këta bën vaksinat, Rockefellerët, se këta janë veglat atyre, që u thonë ata, zbatojnë. Mirë pra bimë, po mos përdorë fjallën vegle, jo, që folë normal, po. Një në 20 veta është sot në përshkolla me atë... sindromën Down. Me sindromën Down. Më kupton? Një në 20 veta. Jo Down, është kjo tjetra, kjo autizm, më falë. Autizm e pra, se një në 20 veta Down Shqipëri... Një në 20 veta është autik, e di që në çdo klasë ka venë mësuse autizmi të ashi? Ke pasur ti autik në klasë në njerë, në shkollë? Kjo është temë, kjo autizm. Jo është temë, edhe kancer nuk ka pasur, mbas vaksinës ka opok s'ka ju kanceri. Po këta qa ju thonë ata i marë në lezojnë. Falem derit. A mund të them në qka? Po. Jo, pa dyshim që nuk kam... Vitin tjetër në amblit prapet. Po, të marë unë ty, qke? Në mars e... Pasaj, vitin tjetër do shikoj, do qeshësh apo jo?